Sot policia anulloi protestën që ishte parashikuar të ndodhte këtu në ora 11:30 për denoncuar një krim, një nga krimet më të rënda që mund t'i bëjë ndonjë arkeologjist në Shqipëri, por do thoya edhe në mesdhe. Një krim i tipit ISIS. Sigurojmë disa fotografi që vërtetojnë se si është shkatërruar një nga sitet arkeologjike më të rëndësishme të Mesdheut, ku janë brenda të bashkangjitura tre kultura antike në 1000 vjet. Në këtë sit arkeologjik ndodhesh qytetërimi ilir, qytetërimi antik grek dhe qytetërimi romak. Të gjitha në të njëjtin sit dhe të gjitha bashkë me disa punime teknologjike të shumë të avancuara që vetëm në Romën e lashtë mund t'i gjesh. Disponojmë dokumenta se si është shkatërruar gjithë ky sit arkeologjik dhe sot ishim bërë bashkë 20 qytetarë bashkë me Zyrën e Mbrojtjes së Konsumatorëve për të bërë denoncimin ku dhe dy qytetarë kishin sjellë provat përkatëse. Policia e njoftuar brenda ligjit në kushtet e kërkesës së urgjencës 3 orë përpara njoftimit, bazuar tek faktet e krimit që ne kemi konstatuar, me detyrimin që kemi për ta denoncuar më një herë sapo e marrim të informacion, na pengoi sot që të bëjmë këtë deklarim, këtë protest për të paraqitur këtë dosje me qëllim për të friksuar dy njerëzit që kishin sjellë materialet dhe për t'i dhënë kohë Vangjush Dakus që të manipuloj këtë situatë. Ne na ka kërkuar ta shtym 3 ditë. Unë dyshoj që këto 3 ditë Vangjush Dako kërkon të manipuloj këtë situatë dhe dëshmitarët. Fotografitë dhe provat që disponojmë janë vepra më rënd penale në fushën e shkatërrimit të arkeologjisë që ka ndodhur në Shqipëri në 25 vjet.